Mashuranca sigurisht që i ka votat për të vazhduar implementimin dhe miratimin e implementimit e tyre, por është një moment i mirë për të ri bërë thirrje opozitës që të kryej detyrimet e veta përfaqësuese përkundrejt asaj pjesë të shqiptarëve që i kanë besuar mandatet e tyre në kuvend dhe të votojnë, dhe vinë të votojnë ligje shumë të rëndësishme, sikurse është kodi procedurës penale, kodi penal, të cilat do të intensifikojnë më tej luftën kundër korrupsionit, krimit të organizuar dhe çdo të keqe tjetër të shoqërisë sonë. Qoftë më 7 maj, qoftë më 18 qershor, në Kavaj, në zgjedhjet të pjesshme lokale dhe në 18 qershor në zgjedhjet përgjithshme në të gjithë Shqipërinë, Partia Socialiste e Shqipërisë do të marrë pjesë në zgjedhje. Se kjo është si ajo fabula që një nxënës thirret për të dhënë provimin dhe thot jam i papërgatitur dhe dua të shtyj provimin. Provimi nuk shtyhet, do të jepet më 7 maj, do të jetë ka një provim part-time në Kavaj dhe sezoni provimeve i plot më 18 qershor për gjithë Shqipërinë.